2 minuta e ndan flamurtarin nga fitoria 2 radhazi, ndërsa në Loro Borici ka përfunduar 2-2 sfida mes Vllaznis dhe Kuqezinjve të Maganit. Bekim Bala i ka dhënë një pik Vllaznis, por kaq nuk ka mjaftuar që tekniku Roland Luçi të ruaj pankinën e tij, pasi me një herë pas ndeshjes është shkarkuar nga presidenca e klubit Shkodran. Një pjesë e parë në ritëm, të penguar ndoshta edhe nga terreni, por që pak raste pati për të emocionuar tifozët në shkallët e stadiumit. Vllaznia që vinte nga fitoria me Teutën 3 ditë më parë, ka gjetur përballë një skuadër të vendosur mirë në fushë. Belisha provon me një goditje dënimi, por konkluzioni violent i ish mes fushorit të Vllaznis devijohet në kënd nga Bishani. Depërtimet në krah të Smailit nuk janë aq të shpeshta sa për të futur panik tek blonjatët, që e bazojnë lojën në vertikalizime dhe pasime të shkurtra. Dallbani kryen volum të madh në mesfush, por gjen gjithnjë markues përballë. Kundër sulmi i flamurtarit është efikas dhe në minutën e 32 Bega i humbet kohë dhe godet jashtë kuadratit duke sfumuar këtë rast të mirë. Në vështirësi prapavia Shkodrane që kapet e papërgatitur edhe në të 37-ën, Mema shërben për Shea që edhe pse vetëm me Bishanin nuk arrin ta kalojë. Luçi ndryshon në mesfush duke aktivizuar Doçin, por rezultati nuk do ndryshojë edhe pas 2 minutave shtesë. Më të bindur futen në fushë Shkodranët në kërkim të golit të avantazhit që mbërrin në minutën e 57. Mesfushori Ilir Nalbani godet fuqishëm në hyrje të zonës duke mposhtur portierin Moçka. Entuziazëm në Loro Borici, por vetëm për 6 minuta pasi vjen barazimi i flamurtarit. 21 vjeçari Izeqiri shënon në minutën e 63 pas një aksioni ku e gjithë mbrojtja e Vllaznis ishte spektatore. Goli jep impuls tjetër skuadrës së Maganit që tashmë merr moral dhe bën përmbysje në minutën e 77. Përsërisht Zeqiri që mposht Bishanin duke kaluar fitore në anën e blonjatëve. Vendi i fundit djeg dhe Magani ka punuar shumë mbi të gjitha në mentalitetin për të përballur me çdo kundërshtar. Megjithatë flamurtari goditet 2 minuta përpara se takimi të përfundonte. 19 vjeçari Bekim Bala është i sakt përpara Moçkës, duke shënuar golin e 6 sezonal. Sfumohet një fitore që do t'i kishte dhënë tjetër fund viti blonjatëve, pasi vendi i fundit nuk do t'ishte më i tyre, por gjithsesi skuadra ka treguar reagim të fortë dhe premton për pjesën e mbetur të kampionatit. Mbetet 4 pikë larg zonës së rënies Vllaznia, por Luçi i ka kushtuar pankinën, duke qenë akoma shumë larg objektivit për t'u renditur në pozicionet që blejnë Kupat e Europës sezonin e ardhshëm.